Adaptimi i parashqevit Qirjazi dhe viti i saj 1919 me autorit Teuta Toskën sjell për herë të parë ditarin e veprimtares vetme shqiptare që në 1919 lundrojnë nga New Yorku për në Paris për të përfaqësuar Shqipërinë në konferencën e paqes. Autoria në një rrëfim për Report TV flet për kontributin e Qirjazit në konsolidimin e shtetit shqiptar të pavarur dhe përfaqësimin e zërit të gruas shqiptare aso kohe. Zonja Toska vini me një botim të ri, kësaj herë parashqevi Qirjazi dhe viti saj 1919, duke qenë se ju sillni ditarin e saj, kujtime të cilat ajo i ka shkruar për gjatë janarit të vitit 1919, të cilat përkojnë edhe me ngjarje të rëndësishme historike për vendin tonë, unë do doja që dija përse pikërisht parashqevi Qirjazi dhe përse ndalët veçmas tek ditari i saj. 1919 është një vit shumë i rëndësishëm, është si vit ndarës për historinë e shqiptarëve. Konferenca e paqes në Paris ishte një ngjarje madhore për rendin botëror. Nuk ishte një vit aq i mirë për politikën ndërkombëtare të Shqipërisë, e cila rrezikohej prej coptimit të fqinjve. Dhe 1919 për mua është viti më i rëndësishëm në jetën politike, diplomatike dhe intelektuale të parashqivit Qirjazit. Si thua, në këtë vit mbledhen bashkë edhe aktiviteti i saj, domethënë kulmi i aktivitetit të saj politik edhe kulmi i veprimtarisë së saj ideologjike apo si intelektuale. Që nga viti 1917 ajo ishte në Amerikë, publikonte një periodik, e drejtonte, menaxhonte dhe ishte edhe shkruesja në çdo numër, quhej Ylli i Mëngjesit. Ishte një periodik kryesisht me natyrë kulturore. Të gjitha periodikët, të gjitha fletët e editorit apo shkrimet periodike, editorialet e parashqivisë kushtoheshin arsimit, çështjes arsimore, që sot mund duket ndoshta diçka shumë e thjeshtë, por përpara 100 vitesh ishte besoj problemi madhor i formimit të shtetit të ri shqiptar. Dhe ishte koha e fundit luftës së parë botërore, shtetet u mblodhën për të ndarë perandorit më të mëdha të botës, që ishin perandoria osmane dhe mbretëria austro-hungareze, e cila të dyja këto mbretëri ishin shumë të rëndësishme për fatin e kombit shqiptar. Dhe për këtë arsye, historia, domethënë kjo ngjarje kaq madhore e kulturës e politikës shqiptare dhe viti më i rëndësishëm për mua në jetën e parashqivit Qirjazit, bashkohen në këtë libër. Ky ditar ka qenë një dokument në arkivin e shtetit, i njohur, domethënë studiosit e njihnin si tekst, por nuk ishte i njohur për publikun. Kur unë jam përballur me dokumentin për herë të parë, kam kuptova që ishte e nevojshme që do të publikohej ky ditar, jo vetëm si një dokument historik, sepse tashmë si u thash, historianat e njihnin, Arben Puto e ka referuar, Pascal Milo ka referuar, Valentina Duka, të gjithë Lavdosh Ahmeta, një studiues tjetër, studiues të cilët kanë shkruar për këtë ngjarje madhore, mirëpaj nuk ishte i njohur për publikun. Dhe nga ana tjetër, ky ditar ka një veçanti, më fort se sa një ditar kujtimesh është si një agent pune e parashqivisë që nga janari, por veçanërisht nga prilli kur ajo mbrin në Paris edhe deri në tetor kur ajo largohet nga Parisi për të kthyer sërish në Amerikë. Edhe për këtë arsye, ishte nevojshme që lexuesi do të jepej i plotësuar me komente. Pikërisht sepse ky është një ditar ku ka shumë gjëra të vogla, ndoshta të parëndësishme për kohën para 100 vitesh, por shumë të rëndësishme për si dëshmi historike për atë kohë tani. Duke qenë se ju keni pasur mundësi që të komentoni thuajse të gjithë ditarin e saj, parë me vëmendje, vinte në dukje aq i thjeshtë sa dukej sikur ishte duke shkruar një njerëz i zakonshëm, me vrejmë re që ajo flet edhe për punët e shtëpisë, marrëdhënien me të motrën apo edhe me kunatin gjithashtu Kristian Dako. Do doja që të dija parë në këndvështrimin tuaj as tablo e pasqyra e femrave shqiptare aso kohe për Shqivi Qirjazi. Po, unë mendoj që i gjithë libri jep një panoramë shumë të plot asaj që ajo ishte. Pjesa e parë e tregon këtë grua në thjesht, e cila befas në Paris transformohet në një diplomate shumë aktive, në një grua e cila koordinon veprimtarinë e delegacionit shqiptar ose të delegacioneve shqiptare, sepse nuk ishte vetëm delegacioni i qeverisë Durrësit, po ishte edhe delegacioni i Istanbulit, ishte edhe kolonia e Rumanisë e përfaqësuar, edhe gjithashtu dhe ajo e Amerikës, me dy përfaqësues, me Vatrën edhe me partinë politike, përfaqësuese së cilës ishte parashqivi Qirjazi. Edhe në Paris, si thua, gërshetohet edhe përmes ditarit. Jeta e zakonshme e një gruaje, pasionet e një gruaje të një femre, domethënë pasionet e një intelektualeje,
edhe nga ana tjetër edhe veprimtaria e hedhshme diplomatike dhe politike para shivish Shiraze, ndërsa pjesa e dytë e librit i kushtohet mendimit saj politik. Edhe unë them se aty shpalocet edhe më gjerë hapësira e madhe e pikpamjeve të saj për çështjen jo vetëm të arsimit, por për transformimin e shoqërisë shqiptare, arsimi, kultura, dia, të cilën ajo ishte përpjekur ta bënte përmes punës së saj si drejtoreshe e shkollës Vashave, ajo u kthye pastaj u bë drejtoreshe e Institutit Kirias, po edhe si ideologe arsimit. Ajo kishte shkruar një strategji për arsimin, një strategji kombëtare që ajo jep gjatë kohës së Parisit Luigi Gurakuqit, ishte ministri i arsimit në atë kohë. Plus edhe 3 ose 4 vite që ajo kushtohet me shkrime të vazhdueshme për arsimin, si mjetin e vetëm tash për transformimin kulturor. Dhe unë besoj, siç edhe profesoresh Valentina Duka e ka shkruar në hyrjen e librit, është panorama e njërës për intelektualeve më të rëndësishme të kombit shqiptar, një intelektuale shumë guximshme dhe për kohën, ne po flasim për para 101 vite, unë besoj që është unike, do më thënë një grua e tillë, do më thënë një veprimtare e tillë dhe një mendimtare e tillë. Si do ta perceptonit apo do ta komentonit kontributin e saj në konferencën e paqes 19, duke qenë se përktheu në gjuhë huaj libra të ndryshëm që u adërzonte thuajse të gjithëve atyre pjesëmarrësve që ndoshta s'kishin dëgjuar asnjëherë për Shqipërinë, nuk dinin ende se ku ndodhej. Unë do ta them në mënyrë praktike se çfarë bëre ajo atje. Ai ishte personi kryesor i kontaktit me të gjithë përfaqësinë diplomatike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe më të lexuesi mund të lexojë se si parashivit që Riazi kishte një hyrje të tillë në përfaqësinë diplomatike të Amerikës, personi që me cilën ajo kishte lidhje familjare shumë ngushta dhe të cilën e takon vazhdimisht Charles Craney, ishte të cilën ajo në libër e quan babai, ishte miku i ngushtë i Charles Winsonit. Që do të thotë se domethënë ajo kishte një njohje të tillë plus njerëz të tjerë, profesor që ai kishte pasur në universitetin, në kolegjin ku kishte studuar master në Oberlin të Ohios, ishin përfaqësues specialist të delegacionit amerikan. Gjithashtu personat e tjerë ajo ka takuar edhe krye delegatin amerikan në gjatë kohës së Parisit. Ka takuar gjithashtu dhe përfaqësuesin, domethënë një delegat Castoldin, edhe Maki Dacelerën që ishin përfaqësues shumë të lartë të Italisë në Paris. Arben Puto thotë që ishte personi që ka ndërmjetësuar takimet. Domethënë me mbritjen e saj në Paris ajo ka ndërmjetësuar pjesën më të madhe të takimeve. Pa diskutim që ka përkthyer, parashivia njihte anglishtën shumë mirë. Parashivia ka botuar në anglisht dy artikuj në gazetën e njohur amerikane Chicago Tribune që kishte edicion në Paris. Përfituroni Nikoli Vanaj thotë që askush prej përfaqësuesve shqiptar nuk ka bërë më shumë se sa ajo. Ku flas bër, do thotë veprime, punë, gjëra. Artikuj, takime, po të lexoni ditën e parashivisë, është një ditë e hedhshme. Çdo ditë duke punuar, duke takuar njerëz nga më të ndryshëm. Gjithçka, çdo njohje ajo ka përdorur pikërisht për të shërbyer çështjes kombëtare, pa harruar mbështetjet financiare, pa harruar ndihmën, qoftë edhe gjëra të vogla që ka bërë. Për shembull, kishin ardhur dy shqiptarë nga Korça që donin të emigronin në Amerikë, ndërmjetëson ajo kujdeset për t'i ndihmuar për pasaportën, për të çuar, për t'i shëtitur në Paris, për t'i çuar për të marrë anijen. Domethënë një shpirt i madh, një gruaje të madhe. Ka ndikuar veçmas edhe familja ku ajo është rritur, Sevastia e motra apo Gjergj Riazi që nga Kongresi i Manastirit që ka kontribuar gjithashtu. Parashivia është, si thua, fryti e saj familje. Ata ishin 10 fëmijë, parashivia ishte vajza e fundit. Ajo kishte 20 vjet diferencë nga Gjerasim Qiriazi, që ishte udhëheqës i madh shpirtëror i jo vetëm i familjes. Po unë besoj që ai është udhëheqës i madh shpirtëror për një grup të madh njerëzish në atë kohë. Unë besoj që ai ka ushtruar një ndikim shumë të madh tek Parashivi Qiriazi, tek Sevastia e motra, Sevastia për shembull gramatikën e saj, të votuar në vitin 1912, gramatikë elementare për shkollat filltare, është e vetmja gramatikë shkruar nga një grua në historinë e gramatologjisë shqiptare, ja kushton të vllajt Gjerasimit. Gjergj Qiriazi gjithashtu ishte një njeri ndikuar nga i vllai, po dhe një njeri jashtëzakonshëm. Ai profesor Gjevatloshi shkruan monografinë e tij Kongresi Gjergj Qiriazi dhe Kongresi i Manastirit, që Gjergj Qiriazi ishte organizator, bashkëorganizator, nën kryetar i Kongresit Manastirit dhe si thua ai një nga nismëtarët. Edhe ishte e natyrshme që parashivia do të ndiqte këtë rrugë. Veçanërisht ajo kishte një marrëdhënie unike me të motrën, e motra e saj ishte udhëheqësja e saj, ishte bashkëpunëtorja e saj, ishte lidhja e tyre ka qenë e jashtëzakonshme. Domethënë, si thua, njëra ishte mendja, tjetra ishte dora.
Edhe familja e këtyre intelektualëve, si kundër shumë tjerë gjatë komunizmit, pësoj një fatë keqë. Qëfar ndodhi me familjen e saj, me familjen e tezës? Drama e parë filloi në momentin që Kristo Dako vdiq, për shkak të një vdekje natyrshme. E mbesa e Kristo Dakos, Victoria Dako, thotë se Kristo Dako ka ndruar jetë për shkak të një problemi në stomak. Por drama e tyre ka filluar me ardhjen në pushtet të regjimit popullor të komunistëve. Ata arrestuan të dy djemët e Sevastisë dhe të Kristos, Gjergjin dhe Aleksandrin, apo Skënderin, dhe Gjergji u detyrua dhe vrau vetën në burg. Vrasja, apo vetë vrasja e Gjergjit, e tronditi thellësisht Sevastin dhe shëndetin e saj, i cili ishte, ajo nuk ishte mirë me shëndetin në atë kohë. Historia është e tmerrshme, Valeria, për t'u thënë. Domethënë ata e marrin vesh lajmin, shkojnë për të marrë trupin, kur kthehen për të marrë trupin e Gjergjit, traktori kishte shkuar në buzë lumit edhe kishte gërmuar të gjithë tokën. Trupi i Gjergjit nuk gjendet sot në Varrez, po të shkosh, është një varr i përbashkët për Kriston, Aleksandrin edhe Gjergjin. Edhe aty me shumë mundësi është vetëm Aleksandri, sepse varri i Kristos është linçuar nga komunistët që erdhën edhe uzurpuan shtëpinë. Varri i Gjergjit nuk gjenden, kockat e Gjergjit nuk gjenden. Aleksandri gjithashtu u fut në burg, edhe pastaj pas 5-6 vitesh ai del nga burgu. Sevastia me këtë dramë në shpirt vdes në vitin 1949, pra arshivia mbetet e vetme dhe jeton me familjen e Aleksandrit. Unë kam thënë libër e varrosur për zgjalli. Regjimi që erdhi, që shiroi Shqipërinë, e harroi plotësisht veprën e kësaj gruaje, punën e kësaj gruaje, e zhbëri gjithë veprimtarinë e këtij njeriu, atë gjën jo vetëm që nuk mori më nga potenciali i jashtëzakonshëm i saj, por edhe atë që ajo kishte dhënë e varrosi në heshtje. Sigurisht që regjimi e dinte fare mirë, ata kishin konfiskuar gjithë bibliotekën dhe gjithë arkivin e familjes Dako, por nuk kishin nevojë për këtë heronj, sepse regjimi komunist shkroi një histori tjetër, ku ata ishin vetë protagonistë. Dhe ajo vdiq pastaj në vitin 1970, të themi të drejtën, me gjallja ajo i mori disa tituj, mbas 15-20 vitesh, falë dhe Skënder Luarasit, edhe personave të tjerë, morën titujin 1958, mori pjesë në përvjetorin e Kongresit të Manastirit, edhe mund të themi se e pa pak me syn e vetë parashivja një farë lavdje, edhe pse jo një ndryqimi plot jasaj figure. Ende ka për të zbuluar për këtë familje tjerë zakonshme, për Qiriazët për flasë. Pas viteve 90, përveç tre monografive që ekzistojnë për Gjergjin edhe Sevastin dhe të fundit që kemi nduar për parashivin, mendoni se është bërë sa duhet për njohjen dhe kontributin e tyre, qoftë në mësimdhënie, qoftë gjithashtu edhe në diplomaci? Vepra e tyre njihej pak dhe puna, siç të thash, emri njihet. Domethënë, si thua, shqiptarët kanë një farë dashurie për motrat Qiriazi. Edhe unë kam ndjerë këtë gjatë kohës që kam punuar për librin. Kur unë i thoja njerëzve që po shkruaj një libër për parashivin, ishte shumë interesante të shikoje se si fytyra e tyre bëhe, se unë kam punuar edhe me gjëra tjera dhe pra njerëzit i duan këto figura, por nuk njohin punën e tyre. Dhe ne si institutit për studime shqiptare dhe protestanti është kushtuar pikërisht kësaj gjëje, zbulimit të punës që këta njerëz kanë bërë. Siç po thoja, ajo përpara 100 vitesh botoi për 3 vite, 4 vite, pothuajse 2 herë në javë numra editoriale, por njerëzit nuk i kanë lexuar. Ka një kopje në bibliotekë kombëtare, por publiku nuk i ka lexuar. Unë besoj që nëse shkolla shqiptare, fakultetet e shkencave të edukimit, ata që studiojnë për pedagogji, për zhvillim arsimi, duhet pa tjetër që ta njohin mendimin e kësaj ideologe e të arsimit shqiptar. Unë nuk besoj se ne kemi pasur edhe kemi një grua dhe një personalitet i cili tjetë kushtuar ideologjisë arsimit kombëtar, si që është kushtuar për arshivia. Dhe unë e kemi diskutuar atëherë në grupë, unë besoj që ky ka qenë dhe mendimi saj politik. Për mua nuk ka këtu një gjë ndoshta shumë guximshme për të thënë, është një gjë e vërtetë. Mendimi politik i parashevis ka qenë arsimi dhe kultura formsojnë kombin, e bëjnë kombin. Dhe unë besoj që kjo është plaga më e madhe sot. Një sistem arsimor që lëngon edhe një sistem, domethënë një kulturë që lëngon. Për materiale fotografike, sa disponojmë? Në radhë parë desha të falenderoj bashkëpunëtorët të institutit, drejtorin David Hosafluk, i cili ka furnizuar me fotografi. Ne menaxhojmë si institut arkivin Edvin Gjeksit, që ka qenë misionari që vazhdoi punën në Korçë.
John Kuarut, që ka, mund të them, që nga vitet 90-91 që i është kushtuar familjes Qiriazi. John Kuarut është autori monografisë për Gjerasim Qiriazin. Ka takuar të gjithë Qiriaz të gjallë dhe ka hulumtuar për të gjithë Qiriaz të vdekur. Danastaki që nuk jeton më dhe ajo i është kushtuar, që ka botuar jeta ime të Sevasti Qiriazi Dako së bashku me David Osaflukun, i është kushtuar gjithë jetën e saj grumbullimit të çdo materiali në lidhje me familjen Qiriazi. Dhe pa diskutim du të falenderoj Niko Kotherën, i cili është, besoj e dini, është ish drejtori Muzeut Arsimi, tani drejtori qendrës kulturore, një drejtori në Ministrinë e Kulturës, një arkivist, koleksionist, historian i ri, ai më ka ndihmuar shumë për fotografitë. Dhe unë besoj dhe një nga gjërat që libri sjell janë dhe fotografi që botohen për herë të parë. Ka ende më shumë, shpresojmë. Dhe fotografia që është në kopertinën e librit është një nga ato fotografi që është publikuar për herë të parë. Aty parashivia është 38 vjeçare. Edhe ajo fotografi është publikuar në vitin 1919 në librin e Christo Dakos, një libër që u botua pikërisht me rastin e konferencës paqes, dhe ajo e shpërndan gjatë kohës që është në konferencën e paqes. Shqipëria, çelësi strategjik i Evropës lidhjesit, The Albania, the Mastercase of the Nearest, një libër i jashtëzakonshëm edhe ai, i ribotuar dhe ai nga Instituti për Studime Shqiptare dhe Protestante. Unë i falenderoj shumë për bisedën. Faleminderit për intervistën, Valeria.